Ça ka hequr ajo bytha jote re vlla qia robtë. Jo prapë e ngushtë është, se nuk shihem ditë për ditë unë o zemra. Nuk e kam me fiksim. Kur jam me kur jam kur jam e lidhur me një, po normal do ta, do ta bëj tre ditë, do ta bëj tre herë në ditë. Tego thot jam i çuna Suedia, thot, jam i çuna Suedia, thot pyete çik te pidh ropshin, thot. Se po e ule te mos mos e imiton atë Kozakin tani, se nuk e Kozaki që isha në Kozaku dy këtu në TikTok. Kam tre ditë që shikoj këtë pidh ropshin, thot, edhe ore bëj një pyetje thotë vëlla, si shihet ky në bythë vëlla? O grupi, bëni juve do bëni komente të vërteta për për Tegon, bëni komente për Tegon juve. Ta the pse shihem në byth, Të të bej, Zoti më dha një një vrym. Jeton në Suedi ky tipi, jeton në Suedi, mm. ka tre ditë. Jeton, jeton aty dhe nuk e ka provuar të shihet një herë në byth. O grande, po si mundesh ditë për ditë kur je në lidhje nuk nuk duhet një Jo, zemra, ditë për ditë. Lerina. Aj, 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 çuna goca. Bravo dhe një lule, grupi një lule bëjmë muhabet tani, hajde se më njihni edhe juve mua më mirë. Është djalë i mirë, është djalë i mirë, nuk është djalë i keq çuna goca, para të zot, është djalë i mirë, s'u bëj shakara. O gent një lule zemra. Ju kërkoj falje të gjithëve, ju kërkoj falje publikisht, vetëm me këtë që përdor fjalën. Ore, e, kjo është një histori reali, e, për zotin e vërtet, isha dje, kisha dalë për kafe këtu afër shtëpisë time te një furrë. Po na tregon ndonjë histori kështu am qafsh. ha. Edhe e kisha parë edhe një herë, është te lagja ime ai këtu. E kam Grek, uh, kosh, po grek, komshi e kam këtu afër. E dhe kisha vajtur te furri, unë isha kaq e shëmtuar, ish, sa isha zgjuar e zgjuar nga gjumi, ishte ora 11. Kishe bërë make-upin kështu, s'kishe bërë atë make-upin. Do kisha bërë unë në mëngjes, në orën 11 të mëngjesit make-up po, pra, dal te furri, hia robt. Edhe më ndalovi ai, u fut brenda, më më shikonte shumë, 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 shumë. E unë e ndihesha thash unë, di, dikush më shikon shumë. Kështu, po. shumë, jo me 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 me, me si ta them, me zili, me sy të keq. Edhe po. e bëra kokën kështu, anës e pash, më shikonte prap. Thash unë hyqja zoti. Erdhi jashtë, më tha se kam parë, më kishte parë edhe ai, më mante mend. I thash unë ti je ai me me atë qenin? Më tha mua, po unë jam. Ua, thash unë. Më tha mua, çou ti kim xhiro. Thash unë ku do vete, unë s'kam pirë kafe. Shife si jam. Ua. Edhe më tha mua, ok, do të le tani ta mendosh, edhe kur do kthehem, të më kthesh përgjigjen, i thash unë po po, mirë. Te furri ka shtëpisë, po grek. Ça moshe? E aty 27, 28 besoj. Nuk di emrin atij të fare, ore, nuk e di kush është. Jo, ore, mos thoj emra këtu në TikTok, ore. Jo, nuk e di, po normale. 27, 28 vjeç, ore. Po ti grande ça ça moshe ke? Mosha që më pëlqen mua, të them të vërtetën tani është Jo, jo, ça moshe ke ti, djali? Po do ta them, moj, sepse nuk lozim po. me Shuadën. E nxora nga loja moj, u zura. 300 veta, futuni çik me like çuna goca. E nxora nga loja me sa u futa negativitet moj, po Ore, lere o Klajdi. Po fol, djali, hidhi ujë, fol, ha. Mosha, pse lere, po qante. Po, e mos, unë ça mosh kam, unë jam 26 vjet tani, 25. 26. 26, po s'tregon ti. Edhe 126, tu e fkmoti ka litera, po s'tregon. Po Klejdi, faleminderit shumë. E Fundi, fundi, fundi. Blerina, s'tregon për moshë. Edhe mosha tani që më pëlqejnë mua para 3 3 vitesh, më pëlqente shumë, të them të vërtetën, ti ishte tjetri 25 deri 40. 25 e lart. Po ti o të ego ego thot vete pa grande, thot ore ky tipi thot. Ky tipi thot. Tani mosha, moshë që më pëlqejnë te burrat është nga 20 deri 30. Nuk e di, më, më kanë çuditur shumë ata me moshën që janë më vo, më të vegjël nga unë. Situatës edhe ti s'pune situatës që bën video e kërkoj një çun deri 20 vjeç ta mbaj me lek ta bëj këtë këtë këtë. Okay. Ajo bën ka stile për për audiencë po që rob. Po e di e di. Ajo është e papa. E di e di. Ku t'ia fusim, unë jam stek e vjetër. Këtë go thot pyete pak the. Këtë e thot, këtë tipin thot. O grupi do bëni like t'i mbyll komentat. Pyete Tegon pse gënjen që jeton në Switzerland edhe nuk tregon të vërtetën që është në Athinë. Në Athinë është ore. Po në vargëze. Po Jetoj në edhe në Athinë Zvicër. është moj. Se ka se kam dajnë. Po çfarë po gënjen? Kam dajnë, kam vllan, iki kur dua dhe vi kur dua. Kam 14 vjet në Zvicër. Kam punë dhe mia andej. Tego thot pyete pak Grandin, thot. Ore janë 280 veta këtu, ej, ke mendjen këtu ore. Pidhropsh. Hajde, hajde, ej, nuk fitoj unë gjë, o grupi bëni like! Futeni çik me like. Ky tipi thot i merr në shtëpi këta thot. Klis klis randevu kështu me anë telefonit dhe i merr në Te shtëpi. gjithmonë në shtëpi do vinë, do dalim jashtë, do shkojmë një xhiro me makinë. Po. Po nuk, e, po nuk ka makinë, nuk dal me atë. Tjetri, pa, kur ishte para një dy muajsh, më thoshte mua, Po bie ai punë, po më merr lunte, po. moj, më thoshte ditë për ditë, do dalim, do dalim, do dalim, do të takojmë, na fiksor me ty, i thashë, flisja unë me atë, po okay, jo shumë, se më Po. pla, ai ishte 25 vjeç. do dalim, do dalim kështu me makinë, më thoshte kështu. I thash unë, erdhi momenti që i thash do të tregoj unë kur do jem gati, të Po. dalim. Edhe kur i thash unë jam gati, sonte nuk kam gjë, kam free atë ditën, Sot kam orar bosh. edhe E kuptoj. Okej, më tha, më ço Andresën të vi te shtëpia, thash unë pse nuk ke makinë? Jo, më tha, më. Ua, blok. Blok. E bëre blok. Fiks. Ti si po pos pati tjetri makinë. Po normale, ai do ketë makinë. Tjetër është. Tego thot pyete çik te pidhropshin thot se po më çudit thot. Po më çudit thot. Tani do një Çfarë? surprizë do një surprizë nga këta tipat e merr ti të bëjnë ndonjë surprizë shu? Apo t'japin vetëm lek? Qa surprizë? Do një dhuratë, surprizë. Dhurat qa, kafe, karamele qa dhurat. Dhurat e dua kështu, unë Karamelja dy unaza, byzylyk, varse, kështu po, okej. Ore jo karamele, re, se me karamele 2 euro bën, 2 euro, 2 cent Por bën. 2 euro qind edhe ti. Një karamele ki gënjesh ti kështu ndonjë flori, ndonjë varse ku mund ta di unë. Shikoj si ka bërë buzët, 0.5 me rob shtëpi. Nuk janë 0.5, një, një pik. Po, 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 Jo. i ke bërë shumë. Dy vjet Okej, që bëj buzë, pyetje tjetër është, pyetje që te pidh ropshin thot, kur puth, që puthesh burr me burr kështu. E ndjen atë puthjen? kush puhet burr me burr qifsha ropt? Po edhe ti që puthesh. O zemra ti që hin femrat, mo femër na unë në krevat nuk do jesh. Unë un bem kurvo zemra, ndryshojt fytyra ime, unë u u. u. Lere tani qa shikon këtu, qa shikoni këtu. Juve që hini femrat, femrat do e bëjnë ah, mm, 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 bëjnë si si hin qent, qifsha ropt. O zot. Dëgjo pak, ta tjetri ta mbash afër. Pushoni tani, pushoni, pushoni, pushoni të qifsha byth. Tani, tjetrin, tjetrin që ta mbash afër, duhet të bësh gojore të mirë, pa dhem edhe pa duar. Okej. Si the, si the se të vjen zëri me shkëputje, si the? Me sh- Qa ke vurë në byth? Ore pidhropsh të vjen zëri me Tash. shkëputje. Ta mbash afër në tjetrin duhet të bësh gojore të mirë, pa dhem, pa futur dhem, sa thellë ke mundësi edhe pa duar. Që një tip i rrezikshëm djere. Po fiks. Tani. 25 vjeç o zemër, po ato që kam bërë unë ti nuk i bën as për një vit. Po Teo thot, pyete çik te pidhropshin, thot e vëlla se pa çudit, thot kam një iPhone 17 thot dhe jam kail thot që ta thyj thot. Kur ke vajtur për herë të parë? Ça moshe? Po Sa po, vjeç e, ke? e kam thënë edhe me Kozakun, këto janë bërë meme, u lodha. Sa sa ça ça moshe? Ça moshe? Pyetje jam ta di thot e vëlla, thot se kam iPhone-in Okej, prit, më pyesin këtu do të kthej përgjigjen. 15 vjeç e bërë, 15 e gjysmë. Më thuan këtu është e vërtet kjo komentu, koment. Më tha, pyete një herë Tegon kur e ka hequr virgje, virgjerin. Herë të parë. Nuk kthej përgjigje. Unë jam kozaku dytë pidhropsh, unë po të marr në pyetje, o pidhropsh. Unë po të marr ty në pyetje. Gazetari bythqirave, më keq na kozerë. Unë jam kozaku dytë, pidhropsh. Unë do bëhem tani kozaku dytë. Jo një mund kozak, do të të marrë në pyetje. 15 vjeç, e? Mm. Bo, bo, bo. Okej, E, grande. Kaq kurioz je, ore? E, do thot pyete pak grande, thot. Po bëj kështu e mendoj zezak, ke dvajtur? Të Po, erdhi mesazh, ti ti Me babën te, me pa, me babën tat kam kam vajtur. Me zezak të ke dvajtur? Ti më shpëtove vetëm. Ça? Me zezak. Me këta të zinë kështu. Jo, ore, ça thua? Unë i kam frikë ata. I ke frikë? Po fiks, ti nuk i ke frikë. Për çe ke frikë? E, i kam frikë. Tani për çfarë lere? Ti nuk i ke frikë. Ore ti për çe ke frikë po të bëj një pyetje një herë. Unë dal 24 Ore ti nuk i ke frikë. Fe frikë vetëm Zotit kam. S'kam frikë as edhe njeri, s'më trembe qerpiku për asnjë gjë. Ti nuk ke frikë. O pidhropsh, o pidhropsh. Të qifsha n'byth. O pidhropsh. Unë jam kozaku dytë, po të marr në pyetje, o pidhropsh. Pidhropsh, djalë, o pidhropsh. Nuk gjej me glogë, re pidhropsh. O grupi, bëni pak like 150 veta. 300 veta, futu në Sa u fute me mua, më vrap. Like, share, follow. Këtit vetëm një make-up, thot njeri, kush sa i kushton, thot, vetëm një make-up, e blek. Dior e ka make-up, do të qifsha në byth na. Jo. Na make-upit të qifsha rob, 60 euro e ka marrë make-up. Një Na, rob do të gjej me glogë. na Dior të qifsha rob, Dior, na. Bo, bo, la Diori. La Diori. E, po të dhash Ore, një, te po po pyete të shik, ore se po bën. të jap, e, Të njëjtin të jap moment. 10 euro. E, pusha bythqyr! E pidhropsh. Po të dhash 10 euro tani. Do më do do më lëpije kari? Jo, jo, jo. Po të dhash 10 euro, do futësh e atë lugën në byth? Pas ke qenë pidhropsh shumë. Okej, po të dhash 20 euro, do ta fusje lugën në byth? Qa pidhropsh i qenë shika? Okej, po të dhash 30 euro, do ta fusje lugën në byth? Do rish mirë edhe pidhropsh, po pidhropsh. Po të dhash 40 euro, do ta fusje në byth lugën? Po mos Jo. nxi lek TikTok se nuk nxiren lek të në TikTok. Po të dhash 50 euro bythqir, do ta fusje lugën në byth? Po, Jo, pidhropsh. më plasi, unë të dhash lek, ti nuk e pranove, më plasi. Kam me lek se ja dhash tjetrit. Po prandaj se ti i pagon këta që veten kështu. Jo, jo, i pagoj se ben karagjozin këtu. I dhash 50 euro edhe di ça beri. Futi në gishtin në byth, e hoqi me mut edhe hëngri. Me 50 euro. Ti je budalla. Pidhropsh se na i vështirë. Dina live-it. Pidhropsh, dina live. Ej, mos më nxirr nga live se do do bësh Dina live pisne. se ma vështirë. Pidhropsh me të ma Unë ta thash, unë nuk të thash për gu- gishtin, unë të thash për lugën, po nuk do, nuk deshe. Ti humbe 50 euro. Pidhropsh që Ti nuk deshe, ça të bëj unë? Tego thot pyete pak të atë pidhropsh, po ku di unë. Tego pyete këte, tego pyete këte, te do, Unë o jam tego, kozaku ta dytë, hi re, bythën, o pidhropsh, o tego kështu. pidhropsh, unë jam kozaku dytë. O pidhropsh, unë jam kozaku dytë. U hi kozaku, o dole ti pidhropsh. O grupi bëni like, ej, nuk më bëni like, 150 veta, bëni like. Tego thot pyete pak të pidhropshin, dale tani. O Tego të pyete çka pidhropshin. Do t'jap unë 100 franga. Ja marrësh një herë në gojë, ja marrësh një herë në gojë atij të Ramës, atij të Ramo Petrit, si e ka, ja jena patër. Ela mori, zëdane pses. Shikoj sa telefona. Καλά είμαι εδώ, κάνω live, έχω μπει από νωρίς. Ναι, αλλά μην αγχώνεσαι, δεν καταλαβαίνω. Del si grua, si gru del ky. Τι, τι έγινε. Τι θα κάνουμε σήμερα. Ti tha kam në cimën apo? Çfarë do bëjmë sot? Thotë? Τετά... Τι μέρα είναι, τε- Πέμπτη ή Τετάρτη, γιατί έχω χάσει. Δεν ξέρω. Εγώ, αν μου πεις ναι, δεν βγαίνω μόνο. Δεν έχω σκοπό να βγω. Ο Μάνος θα βγει με τον Ka Τζον frikë pidhropsh. για φαγητό τώρα, μου είπαν τους έδωσα άκυρο. O pidhropsh, ke frikë? Ke frikë dalesh? Ό,τι Ke frikë, θες. o frikë atak. Ακολουθώ εγώ. Εγώ Καλά, θα σου πω. Εσύ με πήρες τηλέφωνο, βρες το μαγαζί και όπου θες πάμε. Po pra, Katalava, tha me parë zote ka jora, o, nik, tha, tha pa na kimi thoj me kur jasmeni έχω σχολή αύριο. Qa shkollë e Si? ke ti? Por ç'ne ke shkollë, qa shkollë? Ωραία. Like, like, ο njerëz, like! Εντάξει, μωράκι, άντε. Ua. Like! Herë tresh, herë tresh. Hajde re kush e ka mundësi një pistolet Ua, me tre lekë. pistole, sa u futa me Hajde, këte? një pistolet me lekë, re çuna goca, një pistolet i ikit trurit, pidhë ropshit. Një pistolet me lekë kush e ka re çuna E, goca. për zotin, mos Tre pini, mos pini Red Bull, mos pini Red Bull se ju ben me bark, i ka unë në banjë se, o ti, o tego më fal tani, po mbydhe atë, mbydhe dritare se do vi era mut. O njeriu pist, o pidhë ropsh. Pse ti nuk ben mutin, ti qa ben, Flori ben na, na, na bytha. Ua, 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 ua. Po mbydhe dritare se po pastaj do thosh o grande, qa bere? Qa Tani po dëgjuat zero, nuk kam fajin unë. Mbylleni vesh. Do vesh, do vesh me live hapur në në tualet? Njerëzit e mi më njohin mua gjithmonë këtë bëj. Ben çiçin bajt? Qa? Ben çiçin bajt? Qa bëj qijem në banjë? Ore ben çiçin në banjë dhe mërë. Po na, këtu jam. Shikoj, shikoj, Po, shikoj. mos e shikoni pasqyrën, duhet të ta pastroj tani, hifsharo po portoj. Ua, ua, ua. Se duhet të dali bukuroshja ime, hifsharop. Ua, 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 E, e di qa dua o tego, ti ishe këtu për unë, për para këtu, ti mbrapa edhe të më hirë, he? Edhe pastaj të bëjmë dush bashk. Përpara pasqyrës, dua të shikoj veten edhe të shkosh edhe dua qa them. Hifshar. Kaq. Qa doje? Qa? Qa doje? Ti ishe si ti ishe mbrapa meje, unë të isha përpara edhe gupu gupu gupu. E, sa sa orë mban ti pa prishur, se dua ta dua ta dua ta di. Qa ka veshur pidhë ropshi, shiko. Ere Ramo, i ke fajtë. Ore, sa orë mban pa prishur të hifsha gojën? Sa orë dua ta di, ore? Nuk do hjem unë për 5 minuta se do kari jote. Ore se mos na bën video re pidhë ropsh. Qa video, nuk kam telefon tjetër. Se mos na bën video re na jet kështu re me ndaj vendeve. Jo, zemra, nuk bëj asgjë unë, dua ta di thjesht sa orë mban pa prishur, dua ta di. Se unë nuk ta jap vrymën ty, kështu kot, për 5 minuta. Je pidhë ropsh, pra të të. Je pidhë ropsh. Do të gjej me Glock. Do të bie me Glock. Ngeli me gojë hapur në... Ua? Ikën dritat. Ti s'ke paguar dritat e pidhë ropsh. Reni dhe më miros të revma! O pidhë ropsh, pagoj Miros të dritat, o revma! pidhë ropsh. Pa Se pidhë sa ropsh. pistoleta! Pago dritat. Po, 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 qa po, po, 4, 5 veta, roba. Shikoj, shikoj, shikoj. Po, baba jot mungon vetëm. Ik të qifsha rob, dina live. Dil pri jashta! Dil se të qiva rob, të qiva, o pidhë rob, shumë, o pidhë rob, shumë. O pidhë rob, se po t'jap fama, o pidhë rob, shi kërkoj falje dhe njerëzve të mi këtu se prisha të shikojnë sot, o.